Tjetra që dhe shumë njerëz, më drejtën, është e sigurt për të pasur një vaksin, kuptohet që ka një plan të vaksinimit popullsisë. Nuk se do zgjidhen njerëzit. Plani i vaksinimit është ai që tham. Dhe tjetra është fakti për personat që kuptohet, jeta është normale, duhet të ngelen shtatzan. Është me këshillueshme, nuk ka asnjë kundërindikacion, s'ka treguar në. Ndërsa kur je shtatzan nuk duhet aplikosh. Apo jo. Nuk është e përjashtuar, por atë ajo është nën këshillim pasaj ginekologjik, por në qoftë se në moment dikush provon që të ngelet të ketë shtatzani, dhe nuk është i smur, nuk ka problem se të thotë po sigurt të më zëri ose po sigurt ta kem kaluar. Nuk ka lidhje me sëmundjen e COVID-19-s. Ju falenderoj që ishit me mua në studio, si gjithmonë kënaqësi të bashkëbisedoj me ju dhe të shpërndajmë për publikun informacion të detajuar. Faleminderit. Faleminderit juve. Publicitet, kthehemi sërish pas pak, hapësirat e ftuara të ditës vazhdojnë.